problemet ortodontike nuk përmirësohen me moshën, dhe ato mund të bëhen më të vështira për të trajtuar pasi që rritja të përfundojë. Është më e lehtë për të trajtuar shumicën e problemeve ortodontike gjatë periudhës së adoleshencës, pasi që trupi është ende në rritje të shpejtë. Ortodontët mund të përfitojnë nga kjo rritje e shpejtë për të ndihmuar në formimin e kafshimit të duhur, si dhe në radhitjen e dhëmbëve në mënyrë korrekte. Mosha 12 deri në 13 vjet është koha kur mund të fillojmë trajtimin ortodontik me braketa, për të korrigjuar problemet që mund të shpijen tek një keqkafshim, hapësira në mes të dhëmbëve apo radhitje të shtrembër të dhëmbëve. Një keqkafshim mund të shkaktojë dhimbje dhe shqetësime përcjellëse, të cilat do të ndikojnë negativisht në rutinën tuaj të përditshme. Kjo mund t'ju pengoj të hani dhe ta tresni ushqimin siç duhet. Po ashtu mund të ndikojë edhe në mënyrën se si flisni. Me trajtimin ortodontik, ju në gjendje të korrigjoni një keqkafshim që mund të përmirësojë jashtëzakonisht cilësinë e jetës tuaj. Nëse keni dhëmbë të shtrembër, ka shumë mundësi që nuk keni në gjendje t'i pastroni ato siç duhet. Kjo mund të çojë në formimin e plakut dental dhe gurit të dhëmbit dhe të rezultojë në prishjen e dhëmbëve së bashku me erën e keqe të gojës. Me trajtimin ortodontik me braketa, dhëmbët tuaj do të rishtohen në pozicionin më të mirë për gojën tuaj, duke e bërë kujdesin për dhëmbët tuaj më të lehtë. Trajtimi ortodontik me braketa siguron një jetë për këtë buzëqeshje, vetëbesim më të rritur, si dhe dhëmbët dhe nufla që janë rishtuar siç duhet, promovojnë shëndet më të mirë oral dhe fizik. Trajtimi ortodontik është më të vërtetë një investim në të ardhmen e fëmijës tuaj.